Çmimet e karburanteve kanë pësuar sërish rritje ditët e fundit, duke rënduar edhe më tej ekonomitë e qytetarëve shqiptar. Nafta e benzina arritën këtë fillim shkurti një tjetër çmim rekord. Një litër naft të mërkurën në krye qytet u shit me 193 lek, ndërsa një litër benzin me 195 lek, duke u rritur me gati 8 lek. Rritje të ndjeshme po ashtu ka pësuar edhe gazi, që tregëtohet me 94 lek. Shtrëngimi i karburanteve ka shqetësuar përdoruesit e automjeteve. Ata thonë se çmimet e larta do bësojnë buxhetin familjar dhe se nafta e benzina për ta po bëhen thuajse të papërballueshme. Shumë na rëndose pa punë jemi ne. Shumë keq, shumë shtrenj. Çfarë do i bëjmë? Po është shumë, jo pak, po është shumë bile. Sa harxhoni mesatarisht në muaj për karburant? 120 lek vetëm. 200 lek vetëm. Në muaj mund ta shjem mbi 700 lek. Por çmimi gjithnjë e në rritje nuk e justifikon cilësinë e karburanteve që ata përdorin për automjetet. Cilësia këtu është më e keqe në gjithë botën. Bruto fare e keqe, më e keqe s'ka se është. Cilësia më dobë në Europë. Jam bos ka pamenda që nuk ka gjë që i la. Çmimi 194 lek i naftës është më i lartë i arritur ndonjëherë në vend, duke të i kaluar edhe nivelin për 190 lekësh, që u regjistrua në vitet e krizës ekonomike 2008-2009. Aktorët e tregut shtrëngtimin e lidhin me çmimin në bursa, por ndikim në këtë situatë kanë edhe taksat mbi karburantet që arrin në 110 deri në 120 lek për litër.